Da ju me njëra tjetrën, si ndavët muajt? Vet apo? A kishit preferenca? Preferenca? Po kishim. Bravo. I tham, këtë muaj e dua unë, këtë muaj po. Unë anëzim, po bisedonim. Se apo e dëmashtik të bërët atë lidhje në editin djeve të muaj. Ose editin e tonë, ose të afer me ta. Kishim dëshirë që të kishim këto muaj tanë të preferuar, po ishte si pas tematikës dhe si pas veshjes. Dhe cilat janë këto muaj? Kë muaj doja? Neve po ziheshim në fakt në fillim, sepse të dyja donim dhjetorin. Po, dhjetor, me lindur në dhjetor? Po, edhe u amor një flokuqe. Unë në fakt doja dhjetorin dhe shkurtin. Dhjetorin se kam dhe ve ditlindjen, shkurtin se kam dhe mami ditlindjen. Unë doja dhjetorin sepse mami im ka ditlindjen sot. Edhe qinë mami. Edhe prandaj e doja dhjetorin, sepse unë e kam ditlindjen në maj. Por dhe maj nuk mëra, nuk ka problem. Pra qershori bëra hapjen e vitit të dimrit dhe hapjen e verës. E kuptoj.